Mirë, jemi rikthyer sërish drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion pa humbur kohë, ju njoh me disa prej zhvillimeve kryesore. SPAK kundërshtojnë apel vendimin e GKKO-s për pafajsinë e Alqi Bllakos për inceneratorin e Elbasanit dhe rënien e akuzës së shpërdorimit të detyrës për ish-ministrin e mjedisit Lefter Koka, teksa ky i fundit u dënua vetëm për korrupsion. SPAK kërkon dënimin e Bllakos me 10 vite dhe të Kokës me 4 vite si në pretendës. Një grup mjekësh nga Italia do të kryejnë akt ekspertizën e 3-vjeçarit Brian Spahiu për të përcaktuar shkakun e humbjes së jetës. Fëmia dyshohet se ndroi jetë pas ndryrjes kirurgjikale në klinikën dentare të Ina Xhaxhos dhe e babait të saj, mjeku të anestezist Roland Xhaxho. Banorët e rrugës Qazim Demi në lagjën numër 1 në Sarandë kanë mbetur të izoluar për shkak të rrëshqitjes dhe shëmbjes së rrugës. Report TV sjell pamjet ku duket shëmbja e rrugës si pasojë punimeve të një pallati të ri. Banorët tonë se vunre shkarje të rrugës një muaj më parë, por askush nuk mori masa. Shqipëria po merr pjesë në panairin e teknologjisë në Hanover të Gjermanisë me një stend të Bashkisë së Tiranës. Nga Gjermania, kryebashkiaku Erjon Velia e cilësoi si një mundësi drejt shkëmbimit të eksperiencës në industrinë e teknologjisë dhe integrimit drejt një tregu më të madh ekonomik. Në Maqedoninë e Veriut sot ka nisur heshtja zgjedhore para zgjedhjeve të nesërme presidenciale, po sot për presidencialet po votojnë disa kategori personash, siç janë të sëmurët, të burgosurit, emigrantët dhe të moshuarit në azile. Pas miraptimit nga Parlamenti Britanik të planit të qeverisë Rishi Sunak për të transferuar azil kërkuesit në Ruanda, OKB reagoi dhe i bëri thirrje Britanisë të rishqyrtojë planin. Sipas Organizatës së Kombeve të Bashkuara, plani kërcënon sundimin e ligjit dhe vendos një precedent të rrezikshëm global. Tirana e shumë problemeve jashtë fushë kërkon të përmbys kuksi në gjysmëfinalen e Kupës së Shqipërisë, edhe pse ndeshjen e parë humbi 2-0. Ndërkohë, në prag të sfidave të Sëmërkurës, trajneri Vllaznisë Osmani dhe kapiteni Balaj shprehen optimist se pavarësisht krizës do të eliminojnë Eknatin kryesuese të Superligës. Mirë.